Faleminderit zonja Tabaku, do më duhet të gjoj një folës pro për kërkesën e bërë nga Këshilli i Ministrave. Këto parashikon procedura, jo komente tjera. Një folës pro dhe një folës kundër. Zoti Gogu e ka fjallën, ju lutem, kolegë, a mund të dëgjojmë një ndi një këti? A mund të dëgjojmë një ndi një këti? Ashtu, do të dëgjoj Zotin Gogu dhe pastaj, nëse do të jetë nevoja për në një veprim saksues, pa tjetër që do e saksojmë. Zoti Gogu ka fjallën. Nderuar drejtues e seancës, regulloria është e qartë. Një folës pro, dhe një folës kundra. Ndërkohë janë futur, unë e kuptoj garën që ka mes kolegëve opozitar dhe e kuptoj që proceduralistët dalin mbi proceduralistët. Rregulloria e kuvendit ka parashikuar, ashtu siç ju e shpjeguat një herë, por mua më duhet që ta shpjegoj për herë të dytë, që është në diskrecionin e Këshillit Ministrave ti kërkoj kuvendit një procedurë të përshpejtuar. Ka sjell një projekt ligj të ri. Juve do të keni gjithë kohën që ta shqyrtoni, ta debatoni në komisione, ta denonconi në mitingjet tuaja e kështu me radhë. Sot neve vendosim dhe kuvendi, kjo seancë plenare ka diskrecionin të vendosë. Pra qeveria ka diskrecionin ta kërkoj, kryetarja e kuvendit ka diskrecionin ta vendosi kërkesën në rend të ditës, siç bëri drejtuesja e seancës. Ju patët diskrecionin tuaj të flisni 10 minuta, filluat një garë brenda vetes se kush është proceduralisti më i zot dhe tani na mbetet të gjithë neve që ta votojmë. Kështu që e nderuar drejtuese e seancës, ju lutem vazhdojmë me votimin. Faleminderit. Faleminderit zoti Gogu, përpara se sa të votojmë për projekt vendimin, ju lutem koleg, mund të dëgjohemi se kam përshtypjen që jeni të keq kuptuar. Nuk bëhet fjalë për ndryshime në ligjin për armët, po është një ligj i ri, është një projekt i ri dhe jo më kot e kërkova dhe po i kërkoj shërbimeve t'ua vënë në dispozicion. Bëhet fjalë për projekt ligjin për rregullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Pra nuk ka të bëjë me ligjin për armët. Edhe njëherë, është projekt ligj i ri, nuk është projekt ligj për disa ndryshime në ligjin për armët. Për këtë arsye, besoj që jemi të qartë edhe me procedurën që na imponon rregulloria. Pra kërkesa është një e vetme në afatin 3 avor të punimeve të kuvendit, pra ka të drejtë Këshilli i Ministrave që të paraqesë një kërkesë të tillë. U dëgjua folësit nga të dyja krahat, kështu që tani ju ftoj që të hedhim në votim projekt vendimin për mbajtja e cilit ka të bëjë me përcaktimin e komisionit përgjegjës dhe datën e shqyrtimit në seancë plenare të këtij projekt ligji. Atëherë komision përgjegjës për këtë projekt ligj do të jetë komisioni për sigurinë kombëtare, ndërsa komision për dhënie mendimi do të jenë dy. Do të jetë komisioni për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njerëzit dhe komisioni për ekonominë dhe financat. Shqyrtimi i projekt ligjit në seancë plenare do të bëhet në datën 25 korrik 2024. Ju lutem koleg, ju ftoj në votim për të mos vijuar me gjëra që nuk i parashikon rregulloria. Ju lutem një folës pro dhe një kundër, nuk parashikohet më tepër, mund ta merrte fjalën. Kush është dakord që të futet procedurë për shpejtuar projekt ligjin në fjalë? Po, faleminderit. Kundër? Atëherë me shumicë votash miratohet futja e projekt ligjit për të shqyrtuar në seancë plenare në datën 25/7/2024. Atëherë vazhdojmë me rendin e ditës.